është ekzekutuar me armë zjarri gjatë natës në qytetin e Veletrit, shumë pranë kryeqytetit italian Rom, shqiptari Artion Shaskja, rreth 40 vjeç, pronari i picerisë Pekati di Gola. Sipas dëshmitarëve, Artion Shaska, i thirrur nga gjithë banorët e zonës Toni, është qelluar disa herë me armë zjarri para syve të bashkëshortes dhe dy vajzave të tij. Autori i vrasjes ka mbritur në bordin e një motori në shoqërinë e një personi të dytë. Pasi ka zbritur nga motori, ka qelluar disa herë mbi Artion Shaskain, i cili ka ndruar jetë menjëherë në vendngjarje. Policia italiane ka sekuestruar të gjitha telekamerat e rrugës dhe të zonës përreth për identifikimin e autorëve të vrasjes. Pizzeria Pekati di Gola në pronësi të shqiptarit ishte mjaft e njohur në Veletri.